kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti në han të Elezit tha se mbështetja për kandidatin e pavarur Rufkis Suma po dëshmohet se vetëvendosje nuk është kundër të gjithve, por është kundër atyre që kanë keq përdorur pushtetin dhe vullnetin e qytetarëve. Me fitoren e vetëvendosjes në han të Elezit, me fitoren e Rufkis Sumës në han të Elezit, me fitoren e vetëvendosjes në Kretë Kosovën, njerëzit do të vlerësohen mbi bazën e emrit të tyre, mbi bazën e profesionalizmit, përkushtimit, aftësisë, zotësisë, patriotizmit, ndershmërisë, punës, e jo mbi bazën e mbiemrit e të farefisnisë. Ere Recep Selimi kërkoi votën e qytetarëve duke thënë se do ta realizojnë amanetin atyre që lindën dhe vdiqën në hijen e flamurit Kuqezi. Jemi sërish bashk tani më në një hap tjetër drejt zhvillimit ton. Jemi sërish bashk drejt rrugës të cilën e ka mbështetur dhe të cilën e garanton lëvizja vetëndosje si rruga e vetme e shqiptarizmës. Drejtues të vetëvendosjes than se prioritet kanë shtrirjen e ujësjellësit në gjitha fshatrat, një qerdhe publike dhe investime në shëndetësi dhe bujqësi.